Disa ditë më parë, emisionit për puthen ju bashkua një konkurente e re, vajza e cila të rohqi me njerë vëmondjen për shkak të stilit ekstravagant, quaj Sara Malaj, një 22 vjeçare që jetonte në Athinë. Shumë kujt portreti në fjalë mund të jetë dukur familjar dhe jo më kot. Kjo nuk është era e parë që e shihni vajzën. Ju thotë gjë kënga Dirty Wine? Bëhet fjalë për një bashkëpunim mes vetë Sarës dhe Dom Phenom. Sara Malaj do të ftojë në 2018 në zonë e lirë ku do të fliste për sherrin virtual me këngëtaren Baby G, me të cilën shkëmbeu disa mesazhe, madje edhe u kërcënua nga kjo e fundit. Asokoi 22 vjeçaria rrëmbeu vëmendjen e portaleve për shkak të fotografive joshëse. Sara ka realizuar takimin e parë me Atdheun, takimi i cili u transmetua dje në përputhen. Afrimiteti i tyre tërhoqi vëmendje të madhe dhe të gjithë u shprehën se vun re një shkëlqim në sy të Atdheut, të cilin e kishte patur vetëm në takimet me anën e parë. Aq mirë shkuan gjërat mes çiftit, sa dy konkurrentët i dhuruan njëri tjetrit edhe puthje në buzë. Në fakt, puthja erdhi si dënim për Sarën, e cila nuk qelloi në shenjë gjatë qitjes, ndërsa Atdheu po. Për më tepër, ndiqni vet këtë moment.